e pasdite në Top Channel. Faleminderit që po qëndroni me ne. Do të flasim sot në fakt unë pasdite për shumë gjëra. Do të përpiqemi t'ju bindim pse duhet të zëvendësoni mjetin tuaj motorik me biçikletën. Kjo për 10 arsye të shëndetshme. Ndërsa në pjesën e tretë të programit do të flasim në fakt për një temë shumë interesante. Ne të gjithë diskutojmë me njëri tjetrin lidhur me emrat të çuditshëm fshatrash të Shqipërisë, siç është për shembull Vithkuqi, Kurveleshi apo Bubullima. Cila është historia e tyre? Do të përpiqemi të mësojmë se nga vijnë emrat e këtyre fshatrave në pjesën e tretë të programit, por më parë më lejoni të ndalemi pikërisht tek biçikletat. Sepse biçikletat kanë qenë një nga mjetet që ne përdornim më shumë kohë më parë. Me ardhjën e demokracisë, biçikletën e zëvendësuam me lirinë për të patur të gjithë nga një makinë. Duket sikur e harruam. Duket se kohët e fundit kjo biçikleta ka filluar të bëhet e dashur për ne, na është kthyer dashuria për ta përdorur sa më shumë, të paktën kështu ndodh këtu në kryeqytet ose mjafton të dalësh tek liçeni, ka shumë njerëz që bëjnë xhiro me biçikletat e tyre. Do të flasim pikërisht për këtë sot. Ne kemi të ftuar në studion e pasdites Ened Maton, ambientalist. Faleminderit që je me ne. Enedi na vjen me një biçikletë. Edhe bëj një xhiro në studion e pasdites. Mundulesh. Enedi në fakt ka një program biçikletash për qytetarët. Do doja të dija fillimisht, të duket çmenduri që nisë një program të tillë në këtë Tiranën e kaosit, e trafikut, ku dëgjon vetëm boria makinash, është e rrallë të shohësh në fakt njerëz që qarkullojnë me biçikletë. Më shumë se çmenduri ishte një nevojë dhe vazhdon të jetë një nevojë shumë e rëndësishme për një qytet që zhvillohet në mënyrë shumë të vërtetshme dhe të shpejtë. Do të thonë, sa më shumë që zgjerohet qyteti, aq më shumë shtohet kaosi dhe aq më shumë shtohen makinat, aq më shumë është e papërballueshme për ta menaxhuar si situatë. Biçikleta është vërtetuar si një mjet antikriz në shumë vende të tjera më të zhvilluara për sa i përket qoftë planeve urbanistike, qoftë anës ekonomike, shëndetësore, mjedisore, dhe kishte ardhur koha që edhe në Tiranë një sistem biçikletash ose një program biçikletash të bëjë realitet. Dhe të kishte më shumë, si thua, aktivitete apo ndërgjegjësim për sa i përket rëndësisë së biçikletës në një qytet që synon të ketë një mjedis më të pastër dhe si thua edhe një komunitet më të shëndetshëm. Në sa më shumë njerëz e përdorin biçikletën, aq më shumë jetë aktive dhe të shëndetshme bëjmë. Ja dhe kishohim në fakt tek liçeni. Kjo është një mini aktivitetet që ne bëjmë për trajnimin e fëmijëve në Ekovolis Junior ose si thua trajnimi. Ka fëmijët e vegjël fare. Po, ka një program i cili synon të mësoj pedalimin të fëmijët e vegjël dhe ose të lehtësoj të ndihmoj prindrit që ti mësojnë të trajnojnë fëmijët e tyre me biçikletë. Është shumë e rëndësishme që ndryshe nga trendi jon i trimve të moshës sonë që kanë trendin e makinave, brezi ardhshëm të ketë balancë me biçikletës. Sa shumë kemi ato trendin e makinave gjunaf në fakt. Sigurisht. Por kjo është gjë që mund të riparohet te brezi ardhshëm. Shumë janë fëmijët që e kanë shumë qejf biçikletën dhe kjo është një gjë për të si thua përfituar në aspektin pozitiv, domethënë që ta nxisim dhe ta kultivojnë më shumë kulturën e biçikletës dhe të krijohet kjo balanca shumë e shëndetshme midis makinës apo biçikletës. Se duket sigurisht në momentin që përdor biçikletën je kundra makinës. Jo. Për distancat caktuara makina është e domosdoshme për furnizime, për gjëra të tilla të cilat në biçikletë jo gjithmonë mund t'i mbash, por për distancat shkurtra, do të thonë për rrethin apo qendrën e Tiranës, e cila është në distancë shumë e shkurtër edhe shumë e favorshme me biçikletë, është më praktike. Absolutisht rekomandohet dhe këshillohet biçikleta. Në 3-4 orë për të kërkuar parking, 2-3 orë për të kaluar nga semafori në semafor, është humbje kohe, harxhi. Çështja e parkingut problemi vetë, po, përveç pa llogaritur që parkimi sa vjen apo paksohet, sepse po shtohen makinat dhe është po ai vend parkimi që ishte para 10 vjetësh apo 20 vjetësh. Në vendet e caktuara edhe nuk ka parking fare, është hequr ajo që ka qenë, kështu që duket sikur po paksohen. Sa vite ka që ju po punoni për këtë program? Programi jon tashmë si filloi, si nisi? Programi tashmë mbush një vit, në para pak kohësh ne bëm një vjetorin e programit dhe dhuruam lule për gjithë ata qytetarë që përdorin biçikletën në qytet, në shenjë falënderimi që ata janë bashkuar si thua kësaj kulture shumë europiane, të shëndetshme, por dhe shumë promjedisit.
Dhe në një vit ka pas sfida pa fund, ka pas probleme, sepse është krijimi një kulture nga e para, dhe më thënë, të paktën për brezin e trinve. Në trinë kanë vite pa pedaluar, kanë arruar të japin bicikletës, shumë e kanë... Ja, këtë parë, që kanë arruar. Shumë e kanë mësuar në përmjet programit tonë në bicikletën, dhe kjo ka qenë se tuar sfid me probleme, me suksese, me dështime, gjëra që dhjetë kur fillon të qka nga e para, dhe kur do të kryosh një frymë apo një kulturë e cila është zhdukur. Në fatkeqësisht e kishim si frymë dhe kulturë, sepse Tirana ka pas një boom bicikletash deri para evoluimit të ngjarjeve dhe hyrjes makinës, pikërisht po, dhe pushtimi nga makina dhe në qoftë Tirana, qoftë Shkodra, qoftë shumë qytete, vetëm bicikleta kanë pas, sepse nuk është se ka pas shumë makina ose shumë alternativa tjera, domethënë. Kështu që kjo ka qenë favor tonë, në një qytet i pasur me bicikleta, me mjedis më të mirë, me njerëz më aktiv që lëvizin poshtë e lartë, është një qytet shumë pozitiv dhe është diçka për t'ju referuar në të ardhmen. Cilat janë arsyet përse ne duhet të përdorim bicikletën? Arsyet për të përdorim bicikletën? Se tash pak më parë në prezantim që ka dhjetra arsyet të shëndetshme. Arsyet për të përdorur bicikletën janë shumëta, ndër ato më thelpsoret janë jeta aktive që ajo ofron. Domethënë është një antistres i madh për sa i përket lirisë në lëvizje, domethënë gjë që nuk ta jep makina apo një lëvizje si thua është e kufizuar. Domethënë në makinë kemi gjithmonë ankthin, stresin e semaforëve, udhkryqeve, e parkimit, e karuatrecave, domethënë probleme pafund të cilat bëjnë që shpesh ta fillosh ditën mbrapsht thjesht sepse s'ke gjetur parking. Kjo gjë është shumë e fortë dhe e theksueshme te bicikleta, që nuk ke këto ankthe, këto strese dhe ka mundësi që të shkosh në punë me buzëqeshje sepse ke shkuar për një kohë shumë të shkurtër, e ke parkuar bicikletën mu poshtë punës dhe çdo gjë. Do të ndërpres këtu sepse do shojmë një kronik shumë të këndshme, sepse në fakt Iris Soli shkon çdo ditë me buzëqeshje në punë, ashtu siç theti. E shojmë së bashku edhe se ka mundësinë të blej makinë, ajo e përdor çdo ditë bicikletën e saj. E ndjekim. Shikosh një vajzë të bukur që nget bicikletën është e rradhë nëpër rrugët e Tiranës. E veshur me stil dhe plot ngjyrë pranverore, Iris Soli lëviz çdo ditë me bicikletë nëpër rrugët plot makina të kryeqytetit. Për mua bicikleta është mjeti im i qarkullimit dhe nuk është vetëm një mjet që e marr për të dalë nga liçeni ose nëpër parqe të tjera për të dobësuar ose për të bërë sport. Bicikleta është mjet dhe problemi bicikletës këtu është që nuk konsiderohet si mjet. Bukuroshja rikthyer në Shqipëri pas një periudhe studimesh në Francë nuk e ka as pak problem lëvizjen me bicikletë. Irisin e gjejmë teksa del nga puna dhe nuk ka ndonjë veshje të veçantë kur nget bicikletën. Megjithse menaxhon një agjenci jatësh, Irisi nuk ka zgjedhur luksin e një makine, por ka besuar tek bicikleta me gjithë vështirësitë që të ofron Tirana. Korsit në fund dhe në fillim mbyllen nga makina të parkuara. Makinat të tjera, ndërkohë që unë jam në të vetmen korsi ku kam mundësi të qarkulloj, ata i bien buris që të mund të më parakalojnë, ndërkohë që është një hapësirë në cilën ata kanë të ndaluar të qarkullojnë. Pra ka shumë punë besoj për të edukuar përdorues të mjeteve të tjera. Irisi nuk e përdor kur justifikimin u vonova se kishte trafik, sepse me bicikletën e saj nuk ndodh ndonjëherë që të bllokohet në Tiranën e 1 milion banorëve. Sot Irisi është në minorancë sepse të pakt janë ato vajza dhe djem të rinj që kur kanë mundësi të blejnë makinë, zgjedhin bicikletën. Por kur e dëgjon se sa me dashuri flet për mjetin e saj të transportit, kuj dihet, ajo mund të ketë nisur një trend. Shtohem edhe unë, po marrë edhe unë një bicikletë, po infrastruktura këtu në Tiranë si është? Në, infrastruktura është në hapat e parë, ashtu si që edhe programi bicikletave ose gjithë ky frymë dhe kultura bicikletave është në hapat e parë. Do të flasim për vende që kanë vite, do 40-50 vjet që investohen infrastrukturë në kulturën, duke i mësuar fëmijët që të vegjël pedalojnë nëpër shkolla, duke organizuar kurse edukimi dhe trajnimi për pedalimin. Do hapa sapi çdo gjë do vinë në vendin e vet, në kohën e vet. Por
Për momentin është pak e guximshme që dalësh nëpër Tiranë me biciklet për sa I përket korsive. Në luksi korsive që ne e quajmë luks, por realisht është një nevojë, është diçka që e bën edhe aventurë her pas here pedalimin nëpër Tiranë. Ka një ndërgjegjësi që është shumë pozitiv, domethënë, për sa I përket koordinimit midis pedalimit dhe shoferëve. Domethënë ka pak më shumë respekt se ç'kishte në fillim, sepse edhe numri I përdorësve të biçikletës. Ishte që I bien Boris edhe kur janë tek ajo kursi, sepse ajo është një si thua stres I gjithë shoferëve. Domethënë nuk I bien Boris vetëm për pedalusin, për biçikletat, po I bien edhe për njëri tjetrin, I bien edhe për njerëzit, I bien edhe kot, sepse duke ndenjur 3-4 orë në semafor me u kryq. Stresojnë ata të shkretë. Në një mënyrë është tash me atë burim, nuk është se e kam personale me bicikletat. Dhe kjo, deri vonë, ne Tirana ishte një qytet ndërtim dhe s'kishte trotuare, s'kishte rrugas për makina, do njerëzit ecnin në rrugë, makinat parkonin. Makinat parkonin trotuar dhe ishte anapolla çdo gjë. Kështu që çdo gjë u sistemua, u vendos një trotuar, u vendos një rrugë. Tashti është koha e korsive. Në ka ca iniciativa, vizime, sinjale bicikletash, edhe ne bëjmë her pas here aktivitete ndërgjegjësimi edhe me pedalusit, edhe me shoferët e makinave, që kjo gjë vi duke u lehtësuar. Në vi duke u lehtësuar përdorimi I biçikletës në Tiranë, ka stacione biçikletash, ka më shumë vende parkimi, ka si thua më shumë trim që e përdorin, sepse deri pak kohë më parë ishin vetëm prindrit tan që kishin traditën dhe kulturën e trashëguar nga më përpara dhe trimt ishin gjithë serbes nëpër makina. Ndërsa tani shef një balanc shumë të këndshme midis atyre trimëve që pedalojnë, që janë njerëz shumë aktiv, edhe të angazhuar, nuk është se e bëjnë këtë gjë se s'kan mundësi të marrin një makinë ose se s'kan alternativa tjera, por e kanë zgjedhje. Dhe kjo është një zgjedhje pozitive. Ka shumë avantazhe tjera përveç atij stresit që folëm, është pjesa e një jetë aktive sportive që të bën që edhe kur s'ke kohë që ti të merresh me aktivitet fizik, palestër, vrapë të rëvë, momentin që ti shkon në punë e ke bërë me bicikletë, e ke bërë atë dozën e sportit për atë ditë. Dhe kjo ka mbajtur në formë shumë njerëz që e përdorin për përdita, I shef në ana fizike, domethënë në formë, I shef gjithkohë si thua aktiv, në lëvizje, distancat I përshkruajnë shumë shpejt pa pengesa, çështje parkimi apo tjera. Dhe kjo ka bërë që ekonomike apo jo? Ka arsye ekonomike sepse një nga gjërat që theksohet për shkakun tani në Greqi me krizën ekonomike është që njerëzit janë rikthyer biçikletave. Ne si program kemi pas kërkesa. Kushton karburanti, s'ke ç'i bën. Absolutisht, këtu kushton shumë, në Greqi kushton të akoma më shumë dhe ne kemi pas kërkesa për programin ton në disa komuna dhe në qyteza të vogla të Greqisë që kanë shprehur interes si funksionon aty, si mund ta bëjmë këtu, sepse me këtë krizë që është, domethënë përveç naftës, karburantit, makinës janë shtuar edhe shumë shpenzime të tjera, servisi, taksa, gjëra të tilla, të cilat në përpjestim bëjnë një kosto të papërballueshme për çdo familje ose për këtë periudhë vështirë. Ka gjithashtu edhe arsye të tjera ekologjike për shembull. Ekologjike është më rëndësishmja, sepse është gjë afat gjatë që ne trashëgojmë një mjedis të ndotur ose të pastër. Në qoftë se do vazhdojmë me këto ritme të pushtimit makinave, ne do bëjmë një gjë të pariparueshme më vonë, do trashëgojmë tek fëmijët tanë një mjedis shumë të ndotur. Ndërkohë që në momentin që marrin disa masa, që krijohet një balanc midis përdorimit të biçikletës në përditë, për distanca të shkurtra, siç është qendra e Tiranës, ne po bëjmë si thua një investim shumë të mirë afat gjatë edhe për cilësinë e mjedisit në qytet. Në është e papërballueshme. Edhe për cilësinë e shëndetit tonë, sepse është një nga gjërat që argumentohet shumë te buxhetet që biçikleta ka dalë si mjet antikrizë, është fakti që në një qytet që përdoret biçikleta te masë, ka më pak smundje të mushkërive, ka më pak smundje të zemrës që vjen qoftë nga ndotja e makinave, smokut, që shkakton smundjet e mushkërive, qoftë një jetë aktive dhe pedalimit që ul ato smundjet e zemrës. Një përdorim I biçikletës për një qytet, përveç planeve infrastrukturore që është shumë e thjeshtë bësh një korsi biçikletës se të bësh një korsi makine, do të shtosh një korsi makine në një qytet që është I zhvill ose që ka një dinamik shumë të vërtetshme, është më e thjeshtë menaxhosh korsinë e biçikletave, infrastrukturën e biçikletave sepse korsinë e makinave dhe dën 20 bicikleta hynë në një vend parkimi për një makinë. Do me 20 bicikleta mund të lëvizin 20 persona, ndërsa me një makinë do lëvizë vetëm një person dhe do zë vendin e këtyre 20-ve. Ened Mato, falenderoj shumë që ishe sot me ne pas ditën Top Channel. Do të ndalemi në këtë moment në një hapësirë të shkurtër publicitare, por qëndroni me ne sepse do të flasim në pjesën tjetër të programit për disa fshatra me emra të çuditshëm.